soția mund të prishet, martesa mund të prishet dhe divorci në një farë mënyrë në një moment caktuar kur martesa është e ndryshkur, nuk lubrifikon, është një martese gri, që dy trupa sepse martesa nuk është dy veta që bashkohen edhe flen në hotel. Jo, më është tjetër lloj, është një lidhje shpirtërore, është një lidhje shumë delikate, shumë e cila nëse prishet, nëse i humbet baza emocionale, i humbet edhe fundamenti seksual, domethënë kjo është një dy trupa të vdekur, nuk mund të mbajnë jetë të gjallë në martesë dhe divorci në këtë rast është një shpëtim nga kjo gjëja. Çështja është që ne kemi një numër shumë të lartë divorcesh, ashtu sikur se kemi edhe një numër në rënje të martesave. Një pjesë e madhe vajzave të reja të dhëna pas idealeve të tyre, apo duke parë këtë skarcitet të lartë të martesës, këtë martesë që më shumë të sjell stres, shqetësime, dhunë, krime. Sepse... Po pse janë kështu martesat tona? Këto martesat tona janë kështu sepse në një farë mënyrë ne lidhjet martesore i bëjmë pa përgjegjësi. Ne i bëjmë në ngutje, në nxitim, pa e parë partnerin se kush është. Një pjesë e martesave tek ne për fat të keq nuk duhet të ndodhë kështu sepse revolucioni seksual i ka kapërcyer sa kufi që të ti të martohesh në tundimin e seksualitetit. Pra, një pjesë e të rinjve martohen pikërisht duke menduar që martesa do jetë një parajsë seksuale. Gjëja më e gabuar që kanë të rinjtë sipas gjykimit tim dhe që po rritet skarsiteti i martesës është identifikimi i martesës me seksualitetin. Jo, martesa nuk është parajsa e seksualitetit. Seksualiteti është shumë i rëndësishëm në martesë. Është element, komponent shumë i rëndësishëm, po nuk është i vetmi. Nuk e mban martesën seksualiteti. E mbajnë disa parime të tjera shumë të rëndësishme. Dhe kur ta të rinë futen në martesë dhe pasi e kuptojnë që pas ka qenë në një gjymë, në një parajsë, atëherë fillojnë lëng të martesë që të bëjmë një tjetër, bëjmë një tjetër, etj, etj. Dhe ky suksesioni i lidhjeve sjell pasaj një skarsitet të madh të martesës. Ndërkaq,